që përse duhet konsideroni po themi politik i shqip të proces vetë e imo shtetisht a do të respektojnë Monika Kryemadhi masën detyrim pareqitja? Po pa tjetër edhe pse është drejtësia e kastruar Edi Ramës do të respektoj edhe Gandhi i respektoj regjimin britanik edhe Mandela u futi se 3 vjetë në burg pasaj kur doli nga burgu u martu me grutre po beteja nuk është ke forca. Beteja është ke argumenti. A ka argument sot? Qeveria shqiptare për inqeneratorin e Tiranës? Se meremi me inqeneratorin që nuk ekziston. Po ndërtimi pale të 15 hektarve, me miliona metra kub dhe, të cilat e kalon vlerën mbi 400 milion euro, e cila është përkthyer në pallate me clearing tek pallatet të cilat pastrojnë paratë e drogës të Dubai, të Spanjës, të Anglisë, të gjithë tjera, qa bun Spaku? Ka 4 vjetë. Bashkon Spaku, qështje në Ilir Metës, qështë dhja, me qështje në Monika Kryemadhit. Po 5 vjetë, pëse se zgjidhi Spaku, qështje në Ilir Metës, qështë dhja? Shë që sharake që kërë se qarka aty. Ska zgjë. Po s'kan argument dhe ju duesht e të mbyllim gërë në Ilir Metës, ajte ta fusim brënda, të bëjmë atë proces dhe rëmbim kriminal, një loj si që bën njerëzit të tjerë që u zhdukën bandat e Shijakut e të Lezhës me radhë. E që ishte kjo? Gjenë ata 10-2 metrat gjatë patrun kokë, i veshën dhe me kapuç, me kalashnikov, e këpo kapnin? Këpo kapnin? Kure kanë kërkur ata i Lirmetën dhe Sukavajtur në njëherë? Edhe pësi i karana qafë? Parësi se kemi qëndrimit të ndryshme, përsa i përket komunikimit mediatikë. Kur ju ka thënë Ilir Meta jo atyre? Pse kush është Ilir Meta që e rëmbejnë ato ashtu? Pasaj na del dhe një motor fakër atje që e godet në kokë. Parojnë që Shqipëria është një fshat i vogël, dhe gjithë një themi. Kush është policia në Eritan Albatit? Policia në Eritan Albatit në bëga në aksion policesk? Policia e grupit të Shijakut e Vezëve dhe e Miellit në Durrës, që kontrolon portin e Durrësit, drejton policinë e shtetit, po të hapim gojën e dhe se çdo njerëzit këtu qelbet. Por sigurisht, tentova unë të hap gojën për inqeneratorin e Tiranës, dhe s'u bë asgjë. Vazhdojnë paratë paguen, vazhdojnë televizionet paguen, për kundrat e vazhdojnë dhe shtohen edhe shpëzimet të tjera dhe shumë gjëra të tjera. Zonja Kryemadhi, mund të thonë e cilët janë njerëzit tuaj që janë zhveshur dhe intimiduar në aeroportës e shtatë? Mjeku, kirurg, që ka operuar fëmin tim, e kanë marë si kriminel në aeroportin e Rinasit. I kanë heqë listët, i kanë heqë ripin, dhe kanë trajtuar si një kriminel me kriminelet që manin në Rinas. Kur ndërko, Spaku kishte kartelën mjekësore, të fëmijës, timin, gjithë, kishte analizat e mija, vizitat e mija, analizat e mija të pap testit. Për qa e kërkon të mjeku? Mjeku ka firmos, e para, e dyta. Mjeku kishte numër e telefonit në kartel, kishte e-mail. Pse nuk e kanë dërguar e-mail mjeku për të thënë zotrinë, duam një prononcim nga juve, duam një mesazh. Po për qare marim mjekon, si kriminel, për ta intimiduar. Personit të cilit mamaja ime i ka bler shtëpin me bank, e kanë marrë në aeroport, e kanë kërcënuar dhe i kanë kërkuar që të thot që më ka dhën lekët kesh në dorë. Së mi ka dhën. Dhe e kanë bajt ati në presion. Personit që i kanë bler unë shtëpin, e kanë marrë 3 herë, 4 herë, e kanë kërcënuar, e kanë intimiduar, janë talur me të. E kanë fut dhe brënda me akuzat të tjera për ta friksuar. Ju kanë kërkuar që të bëjnë dhe deklaratat të rreme. Ta mund thonë që ne punojmë me metodat amerikane që provokojmë. Po punojmë dhe me metodat amerikane edhe ne do provojmë. Edhe do provokojmë.